Përshëndetje. Takohemi përsëri së bashku në orën e sociologjisë. Nëse kujtoni, orën e shkuar ne diskutuam së bashku për pjesën e racave dhe etnive. Raporti dhe qëndrimet që mbahen ndaj tyre, qoftë për racat njerëzore dhe qoftë për grupet etnike brenda tyre. Tema e sotme është vazhdimi I saj, sigurisht, do t'i japim disa argumente që kanë lidhje me marrëdhëniet midis shumicës dhe pakicave etnike në shoqëritë moderne. Nëse vini re ke tema, jemi në një shoqëri bashkohore, ku përsëri raporti ose çështjet etnike, çështjet racore, janë përsëri të mprehta. Ju jeni shumë të rinj, por historikisht marrëdhëniet mes grupeve etnike dhe racave njerëzore, edhe në kohët moderne në shoqërinë tonë sot, kemi raste që historia na dëshmon me fakte të rënda apo sigurisht bindëse, që ka një lloj problemi shumë të madh të marrëdhënieve pozitive të bashkëpunimit midis shumicës dhe pakicave etnike në shoqërinë e sotme. Cili duhet të jetë raporti midis shumicës dhe pakicave etnike? Sigurisht që midis pakicave etnike dhe shumicës duhet të jetë një raport shumë komod. Njerëzit që përbëjnë shumicën etnike në një vend duhet të jenë shumë mendjehapur dhe pranues ndaj çdo individi që I përket një grupi tjetër etnik po jeton bashkë me ne. Është shumë normale që koncepti I parë I këtij raporti të jetë koncepti pluralizëm. Fjala pluralizëm do të thotë një mundësi e barabartë, shanset e barabarta për grupet etnike dhe për të gjithë njerëzit që I përkasin pakicës etnike, njësoj si ata që përbëjnë shumicën për të zhvilluar, për të arsimuar, për të shkolluar, për të krijuar familje, për të punësuar dhe për çdo gjë që mund të bëjë një njeri në jetën e vet. Sigurisht që raporti më I mirë është pluralizmi dhe në fakt të gjitha shtetet sot në kushtetutat e tyre kanë pasqyruar me ligj pra një detyrim të çdo shteti në botë që të respektojnë në mënyrë ligjore të detyrueshme të drejtat e individëve që I përkasin pakicave etnike edhe shumicës etnike. Ligji nuk bëhet në kushtetutë për shumicën, bëhet për të gjithë qytetarët dhe antarët e një shoqërie dhe të një shteti. Koncepti I asimilimit është një koncept, le të themi që duket sikur shuhen dallimet dhe shkrihet marrëdhënia e shumicës me pakicën etnike. Kultura sunduese e një shoqërie që përbëhet nga shumica, sigurisht ndikon shumë në injektimin e vlerave të saj dhe tek pakicat. Pakica etnike, për shumë fëmijë të pakicave rome, maqedonas e tjerë në Shqipëri, arsimohen bashkë me ju. Dhe normalisht ata janë të detyruar të zhvillojnë në shkollën shqiptare përtej pjesës së shkencave natyrore, përtej pjesës së gjuhës së tyre amtare që është me ligj, të studiojnë bashkë me ju, të afrohen shumë me ju, të komunikojnë me të gjithë ne dhe të jenë njësoj si të gjithë ne. Sigurisht që koncepti asimilimit nuk ndodh për një vit, dy vite, 10 vite. Duhet një jetë shumë e gjatë e brezave të një grupi të pakicës etnike apo të një minoriteti për t'u asimiluar. Nga historia ne dimë që arbëreshët shqiptar ishin grupi e atyre njerëzve që pas vdekjes së heroit ton kombëtar emigruan në Kalabri dhe në Brigjet e Italisë së Jugut. Sigurisht ne sot I quajmë arbëresh, ato mbajnë emrin e kohës së arbrit, por ata me kalimin e kohës u përpoqën të ruanin vlerat e kulturës së tyre dhe në fakt gjuha e tyre sot është e tillë që quhet arbëreshe, jo shqip, nuk është e kollajshme të kuptohet çdo gjë që thon shqiptarët arbëresh, por unë do mendoj që një pjesë e mirë e tyre sipas statistikave janë integruar shumë mirë me kulturën italiane, me kulturën e shumicës dërmuese etnike të atij shteti ku ata kërkuan strehim dhe bashkëjetesë. Kalojmë tani në një koncept që ka të bëjë në fakt me një proces shumë të dhimbshëm që historikisht ka ndodhur dhe ndodh. Njerëzit që përkasin në grupeve të ndryshme etnike mbajnë qëndrime të ndryshme edhe ndaj pakicave etnike ose ndaj grupimeve të racave që nuk janë të njëjta me ta. Në fakt procesi I të qenit veç që nga fjala ta veçosh dikë, do të thotë mos I japësh të drejtë atij personi apo grupi etnik të jetë njësoj si ty. Ju e dini që në Amerikë ka patur politika dhe problemet e emigrantëve apo njerëzve me ngjyrë në Amerikë ende janë probleme aktuale sot. Zezakët në Amerikë kanë jetuar për kohë shumë të gjatë në geto, në lagjet të tyre, ku nuk hynte asnjë bardh, nuk jetonte asnjë bardh, nuk kalonte asnjë makinë ku të kishte njerëz amerikanë ose të kalonin njerëz të bardh. Ata jetonin atje
punonin atje, shkollohen atje dhe ishin komplet izoluar. Ky është një veçim që në fakt është kufizim I të drejtave të një grupi etnik të caktuar për të jetuar si gjithë të tjerët. Është krejtësisht jo vetëm në geto Zezake, ne kemi parë filma, kemi parë emisione ku ata vërtet ndjehen keq për këtë lloj trajtimi, për të mos folur për diskriminimin e madh që ju bëhet atyre ndoshta edhe në kohët moderne, po të ndjekim lajme, shikojmë që ende në Amerikë ka probleme të mëdha të diskriminimit racor, për te I fakti që Amerika është një nga shtetet më të vjetra demokratike, përsëri diskriminimi është prezent, qoftë në arsimim, në trajtim të barabartë, qoftë në shkollim, qoftë në punësim të tyre. Ky është koncepti I veçimit si një nga ata tregues që këto marrëdhënie nuk janë korrekte midis grupeve etnike në një shtet. Pa me që shikoni pas meje, sigurisht ju kujton një faqe të erët historisë. Kampet naziste të përqendrimit. Shfarosje në masë të miliona njerëzve, çifut, hebrej, që Hitleri dhe politika e tij në luftën e dytë botërore I shfarosi, I zhduku, ja u mori në përkëmb të drejtën kryesore, jetën dhe ekzistencën. Politika e shfarosjes së njerëzve është një politik totalisht negative për sociologët, është totalisht e papranueshme, nuk mund të marrësh në përkëmb as të drejtën e një personi, jo më të një grupi etnik, sado pakicë etnike të jetë, ndërkohë që hebrejt nuk ishin aq pak. Por e njëjta gjë ka ndodhur edhe me shqiptarët në Kosovë. Ju jeni të rinj, por ne kemi jetuar pjesën e shpërnguljes në mënyrë të detyrueshme të shumë shqiptarëve të Kosovës për arsye të genocidit dhe dhunës sërbe ndaj tyre dhe historia ka fakte për këtë. Varet masive në Kosovë, ngjarje që ne shikojmë tani në politikën kosovare tregojnë që kjo lloj marrëdhënie ka qenë në momentet caktuar të historisë shumë e tensionuar. Për mua dhe për gjithë ata që mendojnë në mënyrë pozitive të ardhmen e njerëzimit, besoj që këto politika I takojnë, leti takojnë të së shkuarës, të kaluarës dhe historive që nuk duhet I përmendim. Çdo njeri ka të drejtën e jetës, çdo njeri ka të drejtë të ekzistojë, të jetë I suksesshëm, pikërisht aty ku ai jeton. Aq më tepër, shqiptarët e Kosovës jetojnë në trojet e tyre. Kufiri ynë, ju e dini, është ndarë në mënyrë të padrejtë që në vitin 1913 dhe nuk mund të heqësh me dhunë të shfarosësh njerëz që janë në tokën e tyre, historikisht brez pas brezi, janë në kulturën e tyre, janë tamam aty ku kanë qenë dhe para arsit e vet. Tema sigurisht kërkon shumë diskutim. Por thjesht informova konceptet e para të marrëdhënies midis njerëzve që I përkasin grupeve etnike të ndryshme dhe racave të ndryshme. Do doja shumë që pasi përfunduam këto tema që kishin të bënin me grupet etnike dhe me racat, ne do të vazhdojmë me komente të tjera po për këto tema, po tashmë në territorin shqiptar. Unë do doja shumë që të kërkoni dhe të gjeni të materiale, thjesht për të kaluar ca minuta në vazhdim të temës së sociologjisë së bashku, si është përdorur politika naziste në luftën e dytë botërore, si u shfarosën miliona njerëz thjesht se ishin hebrej, çfarë ndodh nëse vizitoni si turist ish kampit të përqendrimit si në Poloni ose në Auschwitz, ku ne të shkosh sot atje është e pamundur të përballohet nga çdo njeri, të regjistruara dhimbjet, ulërimat e njerëzve, torturat, dhëmat e gazit. Pse? Se thjesht ti je ndryshe nga të tjerët. Se ti I përket një grupi etnik për të cilin Hitleri nuk kishte asnjë lloj komenti, nuk donte fare që ata të ekzistonin, ndoshta për arsye që po të shikoni histori do t'i kuptoni pse ai e bëri këtë. Faleminderit për vëmendjen. Miropafshim orën tjetër.